Ideja është të falenderoj shumë për këtë pyetje, sa shumë me rëndësi dhe shumë me vlerë kjo. Patjetër që kemi nevojë, do të them shpesh herë këtë, që Islamin me nxjerr nga dyrtë e xhamive. Kemi nevojë që Islami me u pa edhe në rrugë, me u pa edhe kur të hym për të pi një kafe, me u pa edhe kur shkojmë ku diun në plazh për të kaluar një orë, me u pa edhe kur dalim për të argëtuar me fëmijët tonë. Me u pa Islami edhe në mënyrën se si vishemi rrugës, edhe në mënyrën se si komunikojmë me tjetrin, edhe se si sillemi kur jemi në pasuni, edhe në mirëqenie, edhe si sillemi kur jemi të ngushtuar. Me u pa Islami se si dëshmojmë madhështinë e tij, dritën e tij, bukurinë e tij në komunikim me jo muslimanët, me një autoritet, me një funksionar, me një nëpunës të një institucioni, aty ku shkojmë për të ble, kur jemi në biznes, aty ku tregtojmë, aty ku veprojmë, nëse jam politikan, jam deputet, jam ministër, jam në punën time të përditshme. Dhe më thanë, Islami pa tjetër që është sistem jetë. Nuk ka tek ne jam musliman vetëm mërënda 4 mureve të gjamis dhe pastaj jam diçka tjetër. Unë ju them disa të rinjëve që isho, që vinë në gjami dhe ka një veshje të pa përshtashme për të hynë në gjami. Dhe pastaj vrapojnë edhe me gjetë në një, ose në një veshje të gjatë, ose në një kudion shalë të gjatë dhe për të mulu. Unë i them, o të dashton, ajo veshje me cilën ke turp dhe ke mare, edhe nuk njihesh mirë para Zotit në shpinë e ti, është të pa përshtashme edhe jashtë shpisë e Zotit, sepse a i Zot, Allahu i madhruar, që është me ty në gjami, është me ty dhe jashtë gjamis. Zotit nuk është vetëm në gjami, është edhe jashtë gjamis. A i nashe, në nijon, në mikëshyr, fa besimtari, që e bën këte përlogaritje, pa tjetër që është i kujdeshëm në fjallën e ti, mi të gjitha është i kujdeshëm në mendimet e ti, është i kujdeshëm në fjallën e ti, është i kujdeshëm në përzgjedhjet e ti, është i vëmendshëm dhe i kujdeshëm se si komunikon me tjetrin, kushdo qoftë tjetri. Kushdo qoftë tjetri. Pse themi shpesh herë edhe e themi me të madhe, se ne si shqiptar, e themi ne, se e thonë edhe arabët, mund të thonë edhe rusët, edhe amerikanët, edhe kinezët, ku ka islam, e kam fjallën. Ne shqiptarët, mburëhemi si popull i harmonisë dhe i bashkëtesës nërfetare. Nga na erdhin e kjo? Pikrisht nga këto mësime, nga këto vlera. Sepse dim me e pranu tjetrin, dim me e toleru tjetrin, dim me respektu kufinin e tjetrit, dim me respektu të drejtën e tjetrit për të besu, atë që a i ka për zgjedh, dhe nuk e dhunojmë atë në fe. Për këte e refuzojmë me të madhe, se kjo fe është përhap me tehun e shpatës. Asë njëherë nuk ka ndodhë që kjo islam tjetë përhap me tehun e shpatës. Ore, unë i them disave, leta marim të mirë që janë, po, islami është përhap me tehun e shpatës. Hajde bujrëm dilni nga islami. Dil nga islami. Edhe unë pysë për shemull, me tehun e cilës shpatë, doktor Robert Crane, Amerikani i famshëm që pak kohë ma përpara ndroi jetë, që dikur ishte edhe shefi i këshillit të sigurisë kombëtare, në kohën e presidentit, jo në kohën e presidentit Reagan, po presidentit Nixon, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Hoffman, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Honke, Zingrit Honke, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Roger Garodi, ishtë sekretari i Partisë Komuniste Franceze, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Doktor Moris Bokaj me tehun e cilë shpatu va musliman. E një e një tjetëri përmend pa fund. Ore, shpar tehut, me shpar shpate. Ky islam të dashton, ky islam është përhap gjithë andej në përmjet shemullit. Në përmjet shemullit. Për ndryshe, nuk do të ishim dëshmitar që vendi apo shteti me populatën matë madhe islami në globë, sot kush është? Arabia Saudite? Jo. Malezia. Siria? Jo. Shqipnia? Jo. Indonezia? Indonezia, po. Me qëfar ka shku islami në Indonezi? Në përmjet tregtarëve. Njërës të pastër, njërës korekt, njërës që nuk pranonin rushfetin, nuk pranonin hilen, nuk banin hile, ishin të fjales, ishin burnor,
Dhe njerëzit thanë, "Ore, çfarë është kjo?" "Është Islami." Islami. Njësoj si shkruajnë orientalistë dhe studiosë të ndryshëm, edhe vizitor perëndimor të trojeve shqiptare, kur shkruajnë për origjinën e besimit islam tek shqiptarët, thonë se shqiptarët e pranuan islamin sepse ishte fe e pastërtisë, e nderit, e rregullit, e harmonisë. Edhe përmendin pafund cilësitë e islamit që ne i dim, edhe i themi me të madhe. Prandaj po kthehem dhe po them se ky islam është kaos për herë në triumf, mirë po ka nevojë për avokatën apo për dëshmitar, për dëshmues të aftë që din ta jetojnë bukur atë dhe të shihet bukur islami në rrobën e tyre.